A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala khayri khalqillahi ajma'in. Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Falandrimi, lavdrimi, adhurimi takojn Allahu xhalla xjalaluhu, sunduesit absolut, krijuesit të gjithësisë. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Përshëndetjet tona, salatet, selamet më të përzemërta, ja dedikojmë Muhammedit alaihi salatu wassalam, mbi familjen e ti të pastër, shokët e ti besnik, dhe mbi çdo musliman i cili e do rrugën e Allahut deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Jemi në ditët e fundit të muajit të shenjtë Ramazanit. Jemi në ditët e fundit këtij muaji I cili u veçu në Kur'anin famadh. Një sezon e veçantë për të përmirësuar gjendjen tonë shpirtërore me krijuesin e gjithësisë, me Allahun xhaleshanhu. Jemi në përfundim të këtij muaji ku prej këtij kemi përfituar shumë. Çfarë kemi përfituar dhe çfarë kemi bërë së bashku në këtë muaj? E kuptuam se Allahu xhaleshanhu e startoi fen islame mua në këtë muaj. E kuptuam se Allahu xhaleshanhu e zbriti librin e tij të fundit Kur'anin famadh në këtë muaj, respektivisht në natën e kadrit. E kuptuam se vëmendja në punë është vetë suksesi I kërkuar. Për çfarë punuam? U drejtuam Allahu xhaleshanhu me adhurimet tona më të sinqerta. U falem, agjëruam, dham sadaka dhe u solidarizuam me të varfërit. Por, ja, jemi afër për të dhënë lam të mirë këti muaj. Shtrohet të pytjeja dhe qfar pas Ramazani. Pa dyshim se besimtari I cili e nje Allahun dhe e di se dita e gjykimit është hak dhe e nje vetën e ti. Gjithmonë është I preokupuar prej asaj ndjenjeje e cila nuk e le rahat kur hiq deri në atë moment kur e takon Allahun xhaleshanhu. Ajo ndjenje është a thu vallë Zoti I gjithësisë mi ka pranuar adhurimet tona? A thu vallë Allahu xhaleshanhu I ka pranuar adhurimet tona çfarë I kemi bërë në këtë muaj? Namazet që jemi falë, adhurimet tjera përveç namazi, sikur agjerimi, e pasaj dhanjet të shumtas të sadakas dhe shumë e shumë tjera çfarë kemi bërë në këtë muaj, si përfund Allahu xhaleshanhu a I ka pranuar apo jo? Gjithmonë një preokupim I ktill e shoqëron besimtarin. Por do I përmendim disa pika të cilat neve na bëjnë sa do pak duke qenë në këtë botë të dim Allahu a I ka pranuar veprat tona apo veprat që kemi bërë kanë shkuar bësh dhe nuk do të kemi ndonjë përfitim pre atyre në këtë dhe në botën tjetër. Gjëja më kryesore e cila duhet të jetë prezente në fund të përfundimit të këtij adhurimi, që është adhurimi I agjërimit, është kërkim faljeja dhe falënderimin ndaj krijuesit ton. Kërkim falje, prej njëga. Çfarë kemi bërë për të kërkuar falje? Sepse në masë, këtë term, ndoshta, u është keq kuptuar. Njeriu do të kërkojë falje prej Zotit pasi që bën ndonjë vepër të keqe.
Kjo është evidente, por përveç kësaj, edhe pas adhurimeve, besimtari kërkon falje. Dhe pse? Kërkojnë falje prej krijuesit ton për veprat të cilat nuk kanë qenë në nivelin e duhur. Kërkojnë falje prej Zotit Gjeleshanuhu nga se veprat tona nuk kanë qenë superiore, ashtu qysh e meriton Zotit Gjithësisë. Kërkojnë falje prej dobësit dhe mangësit tona që i kemi kërshi Allahu Gjeleshanuhu. Dhe nikosisht e largojmë nga ne vetë pëlqimin, e largojmë nga ne ndjenjen e përsosmërisë dhe mburjes. Disa gjërat të cilat me të vërtet e bëjnë njeriun të jetë i falimentuar pas një pune madhështore. Prej tyre që i përmendëm, ndjenja e njeriut që është superior, e dyta, të ndije vetën më ndryshe se të tjerët nga ata të cilët ndoshta nuk kanë marrë pjesë në këtë adhurim ta quaj kushtimisht. Mburjeja dhe vetpëlqimi, dy gjëra të cilat me të vërtet e rrezikojnë botën e adhurimit, sepse një prej objektivave më kryesore të qenurit të rob është gjithmonë njeriu ta ndijë veten i poshtruar, i nënshtruar ndaj krijuesit absolut. E tham, përfundimi i çdo adhurimi shoqërohet me kërkim falje. Pas namazit, kërkim falje prej Zotit, tri herë thajmë estagfirullah, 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 Allahumma ente selam, wa minke selam, te barakte ja dhel gjelali wal ikram. I drejtohëm i Zotit duke kërku falje, pasi që e krym adhurimin më kryesor në fejën tonë, sepse neve jemi të mangët dhe vepra që i bëjmë, pa dyshim se nuk janë të plotësuara, por me kërkimin e faljes, Allahu Gjeleshanuhu, neve dhe vepra tona në i pranën. Të dashur vëllezër besimtar, Omer ibn Abdul Azizi, një pris i devotshëm, i veçantë në historinë islame, vazhdimisht jepte urdhëra besimtarve të përcjellin muajin e shejt Ramazanit me kërkim falje dhe me lëmoshe, me dhënjën e sadakas, sepse këto dy janë pikat të pandara ndaj këti adhurimi. Të mos mendojmë se erdhë përfundimi i Ramazanit dhe u liruam dhe kemi garantuar pranimin e veprave tona. Nuk kemi ndonjë garancë të tillë. Por besimtari i cili ka qasje me Kur'anin famadh dhe e njeh botën profetike, pejgamberin alayhi salatu vesselam dhe veprat e tij, ai më njëherë di se ende nuk ka përfunduar roli i tij në këtë botë. E iq ma tepër roli i ti pas përfundimit të këti muaj. Kërkim faljeja, një virtyt i besimtarve të devotshëm, kërkim faljeja, është një element që e bënd të veçantë besimtarin, po edhe Allahu Gjeleshanuhu i ka përmendur të tillët që do të jenë prej banorve të gjennetit. Po para këti, Omer ibn Abdul Azizit, baba i njerëzimit, Ademi alayhi salatu wassalam kërkoi falje prej Zotit dhe tha: Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. O Zoti ynë, ne kemi futur veten në gjuna. Prandaj nëse ti nuk na fal neve dhe nuk na mëshiron, ne në të vërtetë që do të jemi nga humburit. E pastaj Ibrahimi alayhi salatu vesselam, miku i Allahut, Khalilullah, kërkoi falje dhe tha: walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, dhe i cili shpresoi se do të më falë mëkatet e mia, gjunahet e mia në ditën e gjykimit.
Po ashtu edhe Musaj alayhi salam kërkoi falje prej Zotit dhe tha: Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, o Zoti im, një mend, unë e kam bër pa drejtësi vetes, më fal mua. Dhe ajo lutjeja e famshme të profetit dhe nun, kur e luti Zotin: La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Ska zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Qofsh I lavdruar o Zot, me të vërtet unë kam gabuar. Pejgamberët janë njerëzit më të dalluarit të Zotit. Janë ata të cilët vazhdimisht kanë vepruar vepra të mira dhe vazhdimisht kanë kërkuar falje prej Zotit, sepse përfundimi I një adhurimi nuk aludon se moje për atyre që me të vërtet ke garantuar shpëtim apo shpëtimin final. Por çdo herë do të jesh rob I Allahu Gjeleshanuhu, dhe për ta manifestuar robrin tonë dhe Allahut, pika më esenciale është kërkim faljeja. Ja jemi në përfundim të muajit, vazhdimisht kërkojmë falje, nga se nuk e dim neve. A do të jemi për atyre të cilët do e marin shpërblimin, respektivisht myshden që jemi liruan nga dëshkimi, dhe jemi për atyre të cilët Zoti Gjeleshanu I ka falur dhe I ka garantuar vendin e tyre në gjennetet e ti, apo jemi për atyre të cilët ndoshta kanë agjeru prej agjerimit të tyre, nuk kanë fituar përvec se uri dhe etje. E lusim Zotin Gjeleshanu që të na bëj prej grupit të parë neve. Amin. Pjesa tjetër falënderimi. E falenderojmë Zotin Gjeleshanu për të gjitha mirësi që farë na I ka dhuru neve. E prej atyre që duhet të përmendim është mirësia që na dha mundësin që të përjetojmë këtë muaj të shejtë Ramazani. Allahu nuk na ka borxh neve për çdo mirësi që na jep prej bujarisë së tij absolute. Allahu jep vazhdimisht, por kërkon prej neve të jemi falendërues vazhdimisht. Sot Zoti në Kur'an e famadh, "Wala in shakartum lazidannakum", e nëse ju jeni falendërues, atëherë unë u ashtoj juve begatin time. Të ndëruar besimtar, pa dyshim se adhurimi të cilin do e përmendit tani, që ka të bëj më tepër me në aspektin social, përveç asaj që e tham të agjërojmë dhe të jemi të pastër me Zotin e Gjithësisë, e pastaj për me e vërtetuar këtë pikën e parë, duhet njeriu të ketë frekuentim edhe me këtë pikën të cilën tash do e përmendim, me dhënje për hir të Zotit Gjeleshanuhu. Njeriu nëse jep për hir të Zotit, e në veçanti para përfundimit të këtij muaji, atëherë çfarë ndodh me të? Sidomos dhënjen e sadakatul fitrit, një dhënje veçantë që është vetëm në këtë muaj e jo në muajt e tjerë. Besimtari je për hir të Zotit prej asaj që Zoti I ka dhuru ati, prej të mirave, prej kapitalit që e gëzon ky person, e jep nga se edhe dhënja hin në botën e adhurimeve. Dhe Zoti vazhdimisht kërkon prej robi që të jep, sepse duke dhënë e pastron veten dhe e plotson atë shpërblim të cilin ndoshta me një formë apo ndryshe e kanë njollosur me ndonjë punë jo të pëlqyer. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Fa innaha tuhratun lis-saimi wa tu'matun lil-masakin. Dhënja sadakatul fitr është pastrim për agjëruesin dhe ushqim për të pangopurin. Është ushqim për të në aspektin njerëzor, sepse Zoti kërkon edhe këtë, por është edhe plotësimi I sevapit për cilin neve e dham këtë punë, ta them, apo këtë angazhim maksimal në këtë muaj. Të ndëruar vëllezër dhe motra, pa dyshim se neve ecim në rrugën e Zotit në bas të plan programit
të cilin e përcaktoi vet Allahu dhe I dërguar I Zotit. Ajo që duhet ta përmendim, po ashtu edhe pika e tretë, vigjilenca dhe kujdesi. Sa I efektshëm ishte Ramazani për ne. A I kemi veprat tona më efikase pas Ramazani me krahasu me veprat para këtij muaji? Sepse Aliu radiallahu anhu tha: "Kunu lil qabuli lil ameli ashaddu ihtimaman minkum lil amal." Jeni më kujdesshëm për pranimin e veprave se vet vepra. A nuk keni dëgjuar ajetin kuranor kur thot Zoti inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allahu pranon vetëm prej të devotshmit? Atëherë jemi të kujdesshëm. Ta shikojmë se nëse neve I kemi veprat tona pas Ramazanit më të mira se ato para Ramazanit, atëherë është një shenjë se Zoti Gjeleshanuhu na e ka pranuar Ramazanin ton dhe veprat të cilat I kemi bërë në këtë muaj. Dhe asesi mos jemi pra ati grupi që djali dhe parashikimi I ti, I cili ishte për një grup të caktuar, të mos jenë të sakta për neve, kur thot Zotin në Kur'anin famad, wale kade sad dhe ka alehim iblisu dhe nëhu, fet të bauhu illa ferika minel mu'minin, me të vërtet, hamendja e iblisit për ata u vërtetua, ata shkuan pas ti, përveç një grupi besimtarësh nuk e ndjekën iblisin. Atëherë veprat tona nuk kanë qenë vetëm në këtë muaj të ndëruar besimtar, por Ramazani ishte vetëm një stacion ta përmisojmë veten për të vazhduar edhe muajt e tjerë deri në momentin kur e takojmë Zotin. E asesi mos të mendojmë se në mbrenda në këtë muaj e shprehëm dhe e paraqitëm devotshmërinë e pas përfundimit të kthehem në pikën e parë, nga se kjo është problemi më I madh që besimtari mund të kanoset në jetën e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditësh në hutbe 3 herë thot amin amin amin. Sahabët e pyetën ja Resulullah, për çfarë thaj amin? Thot I dërguari sallallahu alaihi wasallam, më erdhi Xhebraili dhe më tha: "O Muhammed, ati I cili I jepet mundësi ta përjetojë Ramazanin dhe del prej tij duke mos u falur, atëherë është I poshtruar, është larg mëshirës Zotit." Thuaj amin, thash amin. E kjo vërtetohet pasi që e përfundojmë neve Ramazanin dhe e shikojmë gjendjen tonë emocionale, gjendjen tonë shpirtërore, a thuvall jemi më afër në gjendjeve, më afër besimit tek Zoti I gjithësisë, apo jemi për të kthyer në pikën zero, ashtu që kemi qenë para se me hi në këtë muaj. Të ndëruar vëllezër, thot Zoti, fe idha faragh të fensab, prandaj kur çlirohesh prej ndonjë pune, prej ndonjë angazhimi dhe adhurimi, atëherë forcohu për të vazhduar adhurimin tjetër, për ta kryer, sepse njeriu është I kërkuar vazhdimisht të jetë në rrugën e Zotit me mundësitë e tija që çfarë I ka. Allahu Gjeleshanuhu na tregon, dhe mendimin e Zotit me këtë e përfundojmë, Allahu na tregon gjendjen e një personi I cili e dha atë mundin e tij maksimal për ta kryer një punë e pastaj në momentin e fundit para se ta finalizoj punën e tij e ç'bën punën me duart e veta. Thot: "Wala takunu kallati naqadat ahdaha min ba'di quwwah." Dhe mos u bëni se ajo gruaja që e shprishi dhe e bëri fije atë që e ka tjerë fort. Pas një mundi maksimal, një mujor me agjerim dhe me namaz dhe me falenderim ndaj Zoti, e pastaj të kthehemi në pikën zero, në ato momente që Zoti nuk I dën, në ato vepra që Zoti I urren, apo duhet të vazhdojmë më tutje? Pasi që unë njoftuam se Zoti është një, pasi që unë njoftuam se gjeneti është hak, mu këthi në mos besimin ton, jo, kjo nuk është prej vyrtyteve të besimtarve të devotshëm. A ditë kur ndroj jetë profeti Ali salatu vë selam, e kapi dhe e kaploj një panik sahabëve,
U qua Hazret Umeri dhe tha: o ju njerëz, ai i cili thot se Muhamedi ka ndru jetë, ka punë me mua. Hazreti Ebu Bekri qohet dhe i drejtohet masës duke i thanë: o ju njerëz, o ju besimtar, ai i cili e ka adhuruar Muhamedin alayhi salatu vesselam derisa ishte ai gjallë, ka përfunduar adhurimi i tij. Kurse ai i cili e ka adhuruar Allahun, Allahu është i pavdekshëm. Me këtë shembull, ne vëthëm ai i cili e ka adhuruar Zotin e Ramazan, ja Ramazani na kaloi, apo e dham lam të mirë Ramazanit, kurse ai i cili adhuron Zotin e Ramazanit dhe muajve të tjerë, Allahu Zoti është për herë dhe vazhdimisht meriton të adhurohet. Suksesi jon duhet të jetë piknisje për suksese tjera. E asesi të kthehemi ashtu siç e tha më parë në atë pikë përsëri të vazhdojmë për të vepruar dhe duke shpresuar vetëm, por besimtari vazhdimisht vepron, vazhdimisht është për atyre që kërkojnë falje dhe është mirënjohës ndaj Zotit Gjeleshanuhu. Dhe për fund, Allahu Gjeleshanuhu ka përositur besimtarët duke i thënë atyre: wa'bud rabbeke hatta yatiyakal yaqin, dhe adhuroje Zotin tënd derisa të vijë vdekja. Ramazani është një sezon, por ne asesi mos të jemi sezonal. Përpiqjen tonë që japim ndaj të keqës, ajo është karta e fitimit dhe identitetit tonë në këtë botën tjetër. Atëherë të ndëruar besimtar, e lusë Allahun Gjeleshanuhu të na i pranoje lutje tona, adhurime tona në këto ditët të veçanta të Zotit, të na privojnë nga dëshkimi, të na dhurojë vullnet për të punuar, për të vazhduar në rrugën e fisnikërisë. E lusë Zotin Gjeleshanuhu me emrat e ti të bukur, me cilësit e ti absolute, të na bëjë pra atyre të cilët e lusin Zotin dhe Zoti i pranon lutjet e tyre. Allahu ju nderoft dhe assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.